Situata e sigurisë në veri të Kosovës është shumë rrezikshme, ka deklaruar ministri serb i mbrojtjes Miloš Vučević. Ai gjatë një prononcimi për televizionin publik serb RTS tha se pajtor për këtë situatë janë autoritetet e Kosovës. Ministri serb tha se Beogradi beson në dialogun politik dhe zgjidhjen politike duke e rikujtuar se presidenti Vučić dje ka takuar ambasadorët e vendeve të Kuintit dhe të Kinës e Rusisë. Ai po ashtu bërit e ditur se ushtria sërbe mbetet në nivelin më të lartë të gatishmërisë, por përmendi edhe vijat e kuqe. Serbia sa politike strane definisala koje su to crvene linije. Serbia nga ana politike ka definuar linjat e kuqe kur cënojnë interesat vitale kombëtare dhe shtetërore. Flasim mosdash zoti për skenare që nëse dikush vret serb, të nis likuidimi fizik i popullit ton nga ana e policisë së Kosovës, dëbimi i serbëve, gjithçka që ka ndodhur para 20 ose 30 viteve. Këto situata nuk do të ishin vetëm alarmi i kuq, por edhe momenti kur Serbia nuk mund të qëndrojë duar kryq. Ndërkohë në Beograd të kanë vazhduar protestat. Qytetarë serb para presidencës serbe janë shprehur të përkënaqur me politikën e Vučićit kundrejt zhvillimeve në Kosovë dhe kërkojnë të hidhet poshtë plani franko-gjerman. Protestuesit kanë kërkuar që presidenti Vučić të mbajë premtimet dhe të mbrojë serbet në Kosovë.